Drejtoria e Bujqësisë në Ferizaj ka nisur projektin për vaksinim të deleve e dhive. Drejtori kësaj drejtorie Burim Bajrami ka vizituar nga afër një firm që kultivon dele për të parë procesin e vaksinimit. Bajrami së bashku me dele në krah tregoi se ky projekt do të ndihmoj shumë ekonominë familjare. Një projekt i cili ka për qëllim shëndetësimin e tufave të kozhëm rana komunës e Ferizajt dhe është projekt që po implementohet nga ona drejtorisë sonë në bazë të planifikimeve që kemi pas për këtë vit. Normalisht që projekti është 2 vjeçar dhe do të kujdesemi që gjithë fondi blektoral duke përfshirë këtu delet, dhit, po edhe lopt, viçat, të vaksinohen kundër smundjeve klosteridiale. Dhe jam i kënaqur shumë me procesin e vaksinimit deri më tani. Po besoj që shumë shpejt do të kryhet si proces për këtë vit. Normalisht në kuadër të këtyre aktiviteteve është edhe mbarsimi artificial i lovëve dhe mshërrave dhe me projekte tjera që ka drejtoria e bujqësisë, po zunojmë që sektori i blegtorisë të ketë përkrahjen maksimale në bazë të buxhetit që ka drejtoria e bujqësisë për të ju ofruar shërbime fermerëve të cilët janë në gjendje jo të mirë për momentin për shkak të rritjes së çmimeve ndryshme të nus produkteve dhe vaksinimi, mbarsimi artificial dhe gdhendja thundrave të lopt janë projekte që e ndihmojnë direkt ekonominë familjare të secilit prej fermerëve që mirret me këtë aktivitet. Veterinari Kushtrim Rexhepi ka treguar se ku qëndron rëndësia e vaksinimit për këto kafsh. Vaksinimi gjithmonë nënkupton një parandalim të smundjeve, kështu që gjithherë parandalimi është më i lëvërdishëm si në aspekt ekonomik, ashtu edhe social, se sa mjekimi. Kjo vaksin parandalon disa smundje të cilat kanë një impakt begi gojët madhë në shëndetin e kafshëve, konkretisht në temtat, gjithashtu edhe në gjithë, por temtat përreken ma tepër, është vaksin e cila nuk ka mbetje në mish, në qumsh dhe mish, dhe gjithsesi sigurë një imunitet jashtëzakonisht mirë brenda vitit. 420 dele qumshtore janë pjesë e firmës së Safet Qeraj, a i shprejt mirë njohës për përkrajen që po jep komuna rreth vaksinimet. Neve në ndimon kjo shumë, sepse pon shmenzimet maja për kujdesin dhe vaksinimit dhe vaksinimi duhet të jetë shumë i kujdes shumë të këdelet e gjitha kafshët për mësë më paracitës së mundin dhe të ndryshme. Dhe ki kujdes ban që në në firmën tonë të i bajmë kafshët të shëndeshme dhe të mira. Ky projekt komunës do t'i kushtojë afër 200.000 euro, teksa do zgjat 2 vite.